Tiranë, të cilët do të vinë pas pak për të folur për një temë të këndshme, një temë të lezetshme. Në fakt bëhet fjalë pikërisht për kujdesin ndaj vetes dhe fytyrës kryesisht. Nëse kthejmë kokën pas dhe kujtojmë fillimin e viteve 90 ose edhe më herët para viteve 90, sigurisht që ka qenë shumë e vështirë të gjeje produkte kozmetike ose të paktën ato që ishin në treg, ishin pak dhe të vetmet dhe praktikisht të gjithë përdorin të njëjtat gjëra. Se si ka funksionuar, si ka ndryshuar gjithçka? Sot kemi një larmishmëri të pafund me zgjedhjesh, pa diskutim për të marrë me veten, edhe për të trajtuar veten tonë. Kështu që do të jetë një bisedë e cila me siguri edhe juve do t'ju bëjë të përfshiheni, duke diskutuar, duke komentuar, duke bërë pak edhe krahasimin të çfarë kemi pasur mundësi më herët, çfarë kemi sot dhe sigurisht cilat janë edhe preferencat e gjithsecilit dhe histori të ndryshme, ndoshta edhe argëtuese që do të vinë prej rrëfimeve të shtuarve tan. Kështu që pa humbur kohë, le t'i presim në studio me shumë duar trokitje e nisim së pari. Ajo që vjen pas pak në studio është parukiere prej 38 vitesh në profesion, është presidente e Shoqatës Kombëtare Bukuria Shqiptare, me siguri e kujtoni shumë mirë, sepse ka qenë një periudhë që ka qenë shumë publike dhe shumë në ekrane televizive për të folur gjithmonë për të bukurën dhe për kujdesin ndaj vetes. Beli Cafi, e presim! Beli, mirë se erdhe, dashur. Gjeta Rutina, faleminderit shumë. Bukur me lule, me ngjyra. Faleminderit që të kam. Faleminderit. Në studio, të ftoj të ulesh, të ftoj të ulesh. Presim një tjetër të ftuar, ajo është gazetare, moderatore e Klinika 24 në Report TV, Doreat Amio, e presim. Doreat. Mirë se erdhe. Mirë se gjeta për mua. Gjithmonë kënaqësi. Me flokët e kuqe, kuqe je? Po pak një vit e gjysmë. Një vit e gjysmë. Po më pëlqen shumë vetja kështu me këtë. Kështu që ke në plan tim bash, po. Po, po. Edhe të shkoj shumë këndroj shi. Faleminderit shumë. Do ftoj të ulesh. Presim një tjetër mik të programit tonë, ai është gazetar, moderator, Bledi Srakosha, e presim. Edhe CEO i BSM, BSM Media. Mirë se erdhët, falenderoj që e këtu, të jenë ata tjemë që e tregojnë që kujdesen për veten, sepse kanë ndryshuar kohë, kanë ndryshuar. Meshkujt sot kujdesen për veten në Shqipëri plot. Po dhe dikur, dhe dikur. Dikur më pak, them unë. Po si të gjithë ashtu një herë në javë, sa mundesh. Ja, do na tregosh. Të falenderoj, të ftoj të ulesh. Vazhdojmë me të ftuarën tjetër. Ajo është aktore, është e njohur si mjeshtria e kukullave me një karrierë prej mbi 4 dekada në teatrin e kukullave. Karrierë për gati 43 vjeçare, vjen Florinda Mazreku, e presim. E dashur, wow! Me surpriza Florinda, e dashur si gjithmonë. Veza e Pashkës. Pak me bolesë. Po e di pse e di çfarë më ndodhi me vezën. Dije unë mora një vezë dhe ta përgatita për ty. Dhe këtu kisha shkruar Rudina. Kur shkova në darkë nuk e gjeta vezën. E kishin ngrën. E bukur kjo. Do t'je si Mara ti që i ka ngrënë, jam e sigur në familjen tuaj, po gjithë familjes. E vendosim aty në tavolinë, sjell mbarësi të gjithëve dhe t'falenderoj që je këtu. Faleminderit. Dhe vazhdojmë me të ftuarin tjetër që vjen në studion tonë, ai është instruktor i jogës, Klodian Murati, e presim. E, Klodian, mirë se erdhe. Mirë se gjeta. Kënaqësi që kam në studio. Kënaqësi për mua si gjithmonë. Do t'ulemi më një herë tash Klodian, sepse ja te kemi reatohemi të gjithë. Paneli me shumë gjyra, sot dominon gjyra pink me të shikojun, edhe bukur, se edhe Beli, ke portokalli fustanin, po ato janë pink, apo jo, roz, kështu që një kombinim interesant, nga këto trendet e fundit. Mirë, le ta nisim me një grup intervistash dhe përgjigjesh, sigurisht, ti kemi pyetur qytetarët tanë në lidhje me përvojën e tyre, me ritualet e tyre të bukurisë, si e trajtojnë veten e tyre, dhe ndoshta për të kthyer pak kokën pas edhe për të bërë një krahasim me mundësirat që kanë pasur gati 30 vite përpara. I dëgjojmë dhe kthehemi në studio. Si kujdeseshit ndaj vetes dikur dhe sa kujdeseni sot? Kujdeseshim shumë dhe atëherësh, po nuk ishte ekonomia si sot. Sot ka ndryshuar çdo gjë. As edhe një gjë s'bëni, unë natyrale kam qenë, natyrale jam. Nuk kishim këto mundësira e sotshme. Kështu që vajzat sot e kanë gjithë mirat. Vetëm jetë kuq buze. Absolutisht gjë tjetër. Gjithmonë thonë, sa të kesh han. Kjo ishte që kujdesi për veti ishte në fund. Një krem e kena përdorë. Kam bërë makjazh, kam bërë dhe tonë sysh, rimel, jam lyër, lashim e korosim në shtatë njëjtën robë, ta veshnim nesër, ta bërshim, po
Ne kena dalë si zonja dhe gjithmonë kena qenë të rregullt. Trajtimin estetike jo, por përdor skincare për të kujdesur pak më mirë për fytyrën. Thjesht kujdesem mirë për shëndetin, ha gjëra të shëndetshme. Mëngjes dhe në darkë bëj vrap. Make-upin e përdor në varësitë e eventeve të ndryshme, kur mund të kem një lindje ose kur më ftojnë shoqet për të dalë. A kushte më të mira tash? Tash kemi dush, sapun lloj, atë s'kem pas dushën. Dikur ishin gjërat pak më të thjesha dhe nuk ishin shumë mundësi për të pasur shumë gjëra. Kurse sot ka kremra të ndryshme, kundra diellit, për hidratus, unë këto përdor për vete. Për këtë veshjes, mundoni t'i ne kuruar çdo ditë? Po, veshjen e kam qef, zakonisht unë vesh pantalona dhe bluza me këmisha, kjo më pëlqen. Sot ka shumë mundësira. Me të kaluar shumë më tepër, duhet të themi se gratë kanë ndryshuar gjitha, si vajzat e reja, si gratë, me arim kurë, si për lëkurën, si për flokët, për higjienën personale, për larjen e dhëmbëve, për në mbajtur të gjitha. Gjitha kushtet janë. Sa kujdeseni zakonisht ndaj vetë? Trupin tim, kujdeset gruja, kujdesen vetë. Për diçmëri normal, ato, se përdori 50 plus më tepër, fondatin ose tushi, kam më raku në këto pjesën e kujdesin dhe fëtyrës edhe kaqë. Së mbaj mend të kemi përdoru shumë gjëra estetike, nga duke par figurën e nënës që nëna ishte ujë e sapun, edhe ne me ato frymurit, ujë e sapun, nuk se kemi shumë kujdesin dhe kremrave ose edhe ato ritual kemi prapë. Por para si jo vetëm një kuqë edhe një laps të vogël, po kështu të tomët e qenë, pos nuk kishtë atërë. Me modin a vesh, basme, po kishtë lezet moda. Si përgjigje të ndryshme sigurisht, por që, pra, si konkluzion, shqiptarët e mbajnë vete, në, sot që flasim, si me ndoni, në përgjithsi. Jemi popull që kujdeset për pamjen e jashtme, për të dukur bukur. Më shumë se për çdo gjë tjetër. Më shumë se për çdo gjë. E kemi shumë të rëndësishme pamjen e jashtme dhe kjo bie në sy kur ti shkon në qoftë edhe për ndonjë takim pune në ndonjë vend, siç mund të jetë qoftë edhe Franca. Italianët janë pak a shumë si në Franca, po themi Suedi apo që i shkon shumë të thjesht, vinë në punë edhe pa tualetë dhe veshur thjesht. Ne gjithmonë kemi qenë si të thuash më të veshur pak vakt me. Po ishin të thjeshta. Jo se ata nuk kërkojnë të jenë të bukur, po unë besoj që ndryshon standardi i bukurisë nga vendi në vend. Ne ndoshta e duam të rënduar pak edhe të bërtas. Ndërkohë të tjerë duan shumë më të thjeshtë dhe shumë më. Sepse ne në përgjithësi e bëjmë për tjetrin, shumë gjëra i bëjmë për të tjerë. Po realizojnë, po aplikojnë. Ndërsa kujtoa kjo që. Jo, të lutem. Nuk kua kjo gjyja se tani mbikon muaj vendimi. Kemi që në Francë, ne që vë tha kjo për francezët. Dorada, po. Shkuam në një javë kulturore dhe aty, do me thonë, thonim, dinim shumë rallë jashtë dhe mendonim tani se si do ishim femrat aty. E besojnë që një femër, unë nuk e dalova dhe thash unë bur apo gruash kjo. Mirë, po kjo nuk vjen nga që s'është lyer. Jo, se kishte nga të lyerët, ishte do me thonë e pa trajtuar e pa kështu, do me thonë ne ndoshta jemi racë e bukur, jemi racë ndryshe, dallojmë do me thonë dhe me ato. Jemi dakord të gjithë, apo jo? Po. Jemi racë e bukur. Kjo është diskutuar. Ne ngatërrojmë pak kodet e veshjes, për shumull në një paradite këtu tek ne në Tiranë mund të shohësh edhe vajza apo gra me një tualet të rënd, kur është kohë ditës kur ti je pak më thjesht, mbase me një krem hidratant, pa fondatin, pa e pa rënduar. Si të thuash, ky ngatrim i kodeve dhe orareve të ditës mbase është ajo që vjet re dhe bëhet. Megjithatë, ndoshta është duke përmirësuar sepse dikur ne këtë problem e kishim me veshjet. Ne kishim me veshje darke në mëngjes, apo me takat e larta. Ktu ka shumë përmirësim, kemi dalë tek atletet para ditëve. Kurse tek make-upi dhe tualeti vazhdojmë kemi. Ndoshta ndikimi i medjave sociale, po Vili. Atëherë në vitet po filloi nga vitin 90-91 sant, sa filloi të ndryshonte dhe sistemi kishte një interesim shumë të madh. Nuk është se të tjerët nuk e dëshironin të bukuren. Dhe ne atëherë s'kishim një katalog, nuk kishim një televizor, nuk kishim një program që të shikonim, por me ato dietona ne filluam dhe
u fut në mod kjo gjëja, të priste flokët, t'i lyen të flokët, ishte një këna, në atë kohë ishte një boj London që e mbaj mend më të njëshin, dhe të gjitha gratë ishin të predispozuara jo të bëjnë flokët të shkurtra, prandaj vetëm nuk kanë qenë këto. Se të bëjnë flokët e shkurtra, ishte moda e flokët e shkurtra? Ishte, sepse në atë deri në atë kohë flokët të gjitha i mbanin të lidhura mbrapa, nuk ishin të lyer. Ndryshe, duhet shkoje shumë shpesh tek parukirja. Jo, ishte dhe shfaqje të huaja. Nuk mundje të bëje një model të bukur flokësh në atë kohë, sepse ti po ndryshoje vërtet lukun, po gjithsesi ajo ty të bënte të ndryshosh. Po s'kishte. Gjithë ato disa modele kanë qenë aty. Ajo kameloni, ato i keni, ato janë vazhdojnë ato. Nuk e di dhe tani kur i shef, domethënë ato kote atyre të xhiros tonë të famshme, ishin shumë të bukura vajza, domethënë se ishim dhe me minifunde në atë kohë, ishte mota që ishte me minifunde. Dhe djem, domethënë dukeshin si ato djemt italian që ishin atë kohë me atë modën, me flokët një çik të gjata, dhe domethënë të bënte përshtypje dhe unë tani kur i shoh them, se ne jemi këtu, domethënë Brezion është këtu, them, sidomos për Brezin tim, domethënë që erdhi dhe u përmisua. Filluan veshjet, filluan të dalin jashtë, pastaj të marrin. Diku shkonte në Itali, diku shkonte në shtetet të tjera dhe filloi erdhi moda, pa tjetër. Edhe të hynë, gjërat e reja. Dhe të hynë gjërat e reja, hynë fili. E kujtoj, duke dëgjuar Belin, e kujtoj herën e parë, dhe gjëve që ta për bërat e flokve, unë i kisha shumë, unë i kam pasur flokët pak të verda, po dikur filluan të rësoesh, ndë nga që s'kishte boj, unë isha vajzere, mbaj mund që për herë të parë, mi ka bërë mami me uj, oksigene. Flokët. Po, ose me kamomil. Ose me ishë lajë. Me kamomil i ka qenë dhe më përpara. Po pra shumë më përpara. Shtarje pas dushit bëhe një shtarje me ujë. Po kjo ishte si të thuash një nga këto metodat që filluam ti përdornim në të. E vërtet, e mbaj më ndonë këtë moment. Kjo ka qenë fillimi. Fillimi. Pastaj do shta filluar në të hynin produktet. Edhe rimeli ka qenë komplet plas për kohën që unë kam qenë vajzere, nuk në 91-92-shin. Rimeli filloi në ato vite. Kam një pyetje për juve, zonjat e nderuara që keni përdorur këto elemente dhe më herët. Si quhej rimeli para viteve 90? Si i thonë? Shkretë e dielkun. Bravo. Bravo. Jo, shkretë e dielkun. Ne përdorim një shkretë e dielkun. Po. Se un kam pas në punë ti njëni të gjithë Eva Plumbin dhe ajo ishte shumë e avancuar se un isha një gocë disi e ndrojtur e të rrequr e kështu dhe ajo vinte domethënë na i tregonte të gjithë këto gjëra. Dhe thoshte me një shkrepse diqeni dhe na i bënin se ne kishim makiazhe në punë në teatr, po ishin domethënë gjëra që nuk i përshtateshin ambientit të jashtëm. Aq më shumë pra me të zezën e drurit të djegur le të themi, ë? Edhe ose bojën e këpucëve. Bojën e këpucëve. Edhe çfarë bëni me bojën e këpucëve? Vendosej për çerpikët. Po pra për çerpikët. E vendosni. Po them unë si lyeshin çerpikët aty. Kishim furçë të vogël, ishte ndonjë furçë e vogël që ishte për diçka tjetër dhe e lëmë atë që të thaheshe pak, jo aq e butë, sepse ajo nusja kur qante, ajo vazhdonte dhe u bënte zi në fytyrë. Kështu që shumë pak e mund t'ja përdornim për rimel dhe me kushte rrethanore. Lapsat, ja Allah, kur vinin, unë shkoja në Jugoslavinë atë kohë, me ora lapsa, si kur që kisha sjell, dhe me ato lapsat e zeza, bëja tualetin dhe të gjithë rinin rral, do na lysh me, do na bësh make-up. Pra, ishin disa gjëra që nga njëra anë, themi, jo, shqyrëse ndryshe, kanë artë që parë të duash të njësë, më ngonë ashtje. Në të kremin e famshëm, që bukuria, ishte një krem bukuria, që ajo ishte për falo për bëqët e bebeve, pa ma për bëqët e bebeve, pa ajo ishte shumë e shëndechme dhe mbaj mëndu në bazë dushit, në njëra të kremin e bebes dhe e vendosnim në fityr, po gjë tjetër, ne kemi qenë brez shumë i tjeshtë të zuar. Kemi qenë një brez bio original dhe them originaliteti ka ato të mirat e veta. Të bukurat atër binin vërtet në sy, ato që ishin të bukura, shumë të bukura. Po, ne Rudin, dhe tani kur denë për këto gjirot e fashme, unë e kam shpinë të bloku, unë po të them unë rri dhe këshu jam si një njeri u tuar, që shof ato vajzat që janë të transformuar a fare. Unë nuk jam në një tip që nuk e dua të bukurën, po edhe ato të bukurën ashtu te për të rënduar, te për nuk e dua. Pa të nga të që nuk kanë mas, me gjitha të sot, eksiston mundësia për të gjitha për të dukur bukur, për të përmirësuar detajet vogla që ndoshta duan t'i regulojnë në portretin e tyre. Pra sot eksiston kjo loj mundësie. Le të themi sot ka shumë të e për vajzat të bukura nëse del në rrugë se atëherë, themun.
Pavarësisht se atëherë nuk e qenë më natyrale. Sot ndoshta më të kuruara, po besoj që ka më shumë. Tani problemi qëndron që janë pak uniforme, domethënë janë të ngjashme me njëra tjetrën sepse tentojnë të bëjnë trajtime trendi, duke ndjekur shembullin e njëra tjetrës bëjnë të njëjta trajtime estetike, shkon tek e njëjta dorë dhe si të thuash tani duken të gjitha njësoj. Atëherë ishte shumë e vështirë ti do pranoja atë pamje që të kishte dhënë Zoti dhe mund të... Atë ka qenë më interesante, pa diskutim, sëpse ka pasur shumë të originalitet. Një ndër ato, tani ka përpjen shumë dhe njëra tjetërën. Kjo është pas. Ka plot portrete që janë një loj skeme, që ti nuk arrin do të më të dalë. Unë e mbaj mëndë. Tjetëra dhe në mëzi një. Mëzi një. Nëse ajo më ka një kompleks. Femrat kam përgjësi, se me shkujt nuk është se kanë këtë gjithot, se kam hundën këshu apo veshët. Po dhe nëse një femër e bënd të ndjetë keqë kjo gjë, nuk ka zgjë të keqë që ajo po themi, ta përmirësoj këtë gjë dhe të ndihet mirë. Në sa mirë që ka ardhur kjo kohë, unë e them gjithmonë, sa mirë që ka ardhur kjo kohë. Sepse imagjino se, domethënë është një formë bulizmi pastaj, domethënë sepse shikon tjetrën që të ofendojnë, të shajnë, e bëjnë, dhe automatikisht është goxha e rëndë. Sidomos për një femër. Vetëm se krijohet vetë ajo që ka po, patjetër, por që ekziston edhe kjo tjetra, domethënë ekzistojnë edhe këto format e. Unë kur kalohet masa, gjithmonë aty ka një problem. Se rregullimet janë sa mirë që sot ekziston mundësia për të bërë. Por ti është një gjë shumë e bukur, ne në punë gjithmonë diskutonin prapë me Eva Plumin se ajo ishte e famshme e punës, dhe thoshte tezja e vet. Mendoti një femër, po ishte shumë shprehje e bukur, një femër duhet të lyhet do me thënë atë masa të zjen, të ngrinde, do me thënë të zjen dy njerës, do me thënë që është lyer, apo së është lyer. Dhe kjo ishte shumë e bukur për mua, do me thënë që edhe bukuria, dhe ajo që mund të bëje në bazë në fityrën tënde, po edhe pjesa tjetër, do me thënë të duke shesë sa më originale. Unë duat të sjeli me njerë fotot e të ftuarve, dhe ndërkohë sigurisht bisedën vazhdoj me trajtojmë, por edhe në mërmjet historive personale dhe kujtimeve. Le ta nisim me foton e Beli Cafit. Dhe të shojë, oh, Beli, që në këti vetë këtu, 20 vite për para. Shumë e bukur. Mendoj, nuk kam bërë akoma asgjë, në base duhet të bëjë, sepse shikoj që po fillojnë vite të bëjnë të vetën, por rudina unë të mbaj idhull ty, sepse kur dilja në emision, edhe ju keni goxha karjerë, dhe ajo fizionomia, ajo rudin kanë ngelur, dhe gjithsesi... E them me bindje të plotë dhe është një gjë që thu, po mirë me do plakë, me do të pranojmë tani. Sigurisht. Du ma i që plakë, do të pranojmë. Kjo është privilegj të plakë. Është privilegj, dhe të jemi shëndosh. Privilegj të thinjesh. Dhe kjo është ajo ideja që thu, ja, vite të bëjnë të vetën, të pranojmë këshu nga dalë, si që jemi fmijet porritën. Dhe pasmanjë për të gjithë, asë kur si ka është për të parë me pozitivitet edhe dhe sa mirë që e arrita këto vite dhe po jetoj, për gjitha ta që shkojnë të dhjetat edhe të nëmdhjetat. Parësisht ndryshimeve në pame, ndryshime fiziologike, është fati madhë që kanë jetuar dhe që kanë jetuar jetën. Pra jo foto, Beli, është bërë para 20 viteve, qërë të kujtonë kërë është? Po, është foto në punë, në punën tim, aty po punoja, sa po kisha, do filloja, vija në mëgjes, ne kishim laps vetër, vetullat fare, janë ashtu si që janë, buza jo që është, i bje në 2000. Në 2000. Në 2000 e pak. Do më të në kështë 20 vjetë që aty? Jo, para 20 viteve. Unë jam 60 i kam kaluar dhe do thot isha 20 gatit e 20. E sigur që s'ka filtr kjo Beli ka qenë grua shumë e bukur, më bëjshë atë. Jo, duke që tani. Dëgjoj tani, e di si është një gjë. Edhe është një zonjë shumë e bukur edhe... Prej Shkodrit. Pa diskutim. Dëgjoj, e di si është një gjë, dhe me thamë. Kur e ndjen vetën që zgjo është në mëgjes, dhe thu, si u gdiva sot, Zotit falimderit që jam mirë. Pa. E para, gjë që bëjon. Pastaj... Pastaj tjetër, Zotë ma mbëj ditën e mbarë dhe të mbaroj shumë mirë dhe në fund të ditës. Do flesh gjumë dhe do thush, Zotë falemderit që e kalova ditën shumë mirë sot, dhe të nesër me të njëjtën gjithë të njëjtën rutin do kemi. Por, bukuria ka hy një qikë në punë dhe të profesioni im, se në moment që ti nuk u krefje, nuk u bëje, nuk u lyje, unë buskuqin e kisha në gjdo vënd, në gjep pantalonave, shifra që kisha ngrën në një gjithë, direkt veja buskuqin. Dhe në moment që tjetëri vjenë, futet në salon, dhe ti nuk je në regullë për balla ti personi, ti qa do presësh, sepse ajo kryon besim, kryon qdo gjë. Ajo ka qënë Beli dhe mendoj unë do të pranoj këshu si që jam, edhe
o Zot, na ruj po, atë ti, vite ke dhe këto përvojat, se jo vetëm eksperiencën tënde, a? Mënyrën se si ti vetë je kujdesur për veten tënde, po ti ke parë edhe të të kalojnë parasyve me mira, mira, vajza dhe gra, të cilat kanë ndryshuar pak nga pak dhe le të themi kanë perfeksionuar mënyrën e të mirëmbajturit të vetes, apo jo? Patjetër, Rudina, patjetër, Rudina, pa, jo pa qëllim e folëm bashkë. Ne jemi takuar edhe një emision tjetër, po unë të mbaj mend vetëm kështu ty, nuk e di. Ndofta Zotit ka falë këtë bukuri dhe po të mbanë gjatë, se je shumë e re akoma, por... Jo, është e pashmangshme për të gjithë, kjo duhet... Jo, je re akoma dhe... Vjen një moment, dhe... që të qijohen vitet edhe jeta, të mos shkoj dëmë pa diskutim, por që unë besoj që bukuria shkon dhe vjen. Bukuria është naturale, jo tja dhe... Është i bukur ai që është shpirti bukur. Ajo bukuri nuk plaket kur, që jemi në rregull. Aty duhet investojmë më së shumti. Dorada, vazhdo me foton tënde. Unë zgjodha një foto. E bukur kjo. Që ti shkon të paktim. Shumë e bukur. Emisionet. Unë në jetën e përditshme nuk lyhem fare. Asë buskuq, përdor vetëm një hidratus dhe një shkëlqys buzësh, jam sport, jam shumë e thjesht. Vetëm kur jam në punë, përdor make-up edhe buskuqe dhe jam gjithmonë e orientuar drejt naturales dhe produktet që zgjedh, i zgjedh sa më organike. Dhe gjithë jetën ka qenë kështu. Nuk është se bëj përpjekje. Besoj që njerëzit e televizionit e kanë këtë, se nga që kanë të përditshëm edhe pjesë të punës të tyre, tualetin edhe kur nuk janë në punë, duan patjetër kam problem dhe flokët. Kurse, edhe ai është problem, ai është problem tjetër. Do unë e kam vënë vetëm në këtë ndryshim kur isha vajzëre që isha në fakultet apo gjimnaziste, kisha shumë qef edhe make-upin edhe vath të mëdhenj edhe buzët e lyra, bëja gjithmonë një penel të trashtëm, të zi, deri tek 20-20 e pak. Pastaj gradualisht i ula të gjitha këto dhe tani unë jam dhe natyrë pak e bardhë dhe kështu motra ime me shumë shaka më thot mëngjes për mëngjes, po lu se duke është si kur ke pirë klor. Ta komento pak të foto, qëfar je duke bërë atë? Ja, nga që jam gjithmonë e orientuar të produktet organike, më pëlqen shumë edhe këto trajtime. Dhe aty ka qënë një mask, ajo maska që kam bërë aty ka qënë me vitamin, me kafe të zezë, në forme dhe skrapi pak. Vetë, gjithmonë të maskat naturale. E, këmë shme. Mirë, kalëm të fotoja Bledi Strakoshës, të shojmë këllë foto nga sjetë Bledi. Super foto kjo, Bledi, du të ishte se zbën kjo sot. Kjo është shumë bukur, kjo fakt është video. Kjo është e punuar qik, se shi bali, sa të sa e ke bërë atë, që ke bërë marqonë, që ke bërë mërë. Kjo është një super video, që është bërë video. E ke bërë screenshot. Jo, së mërë desh aty. Këtu është bërë screenshot, po... Se bërë atë që bëtë të gjithë, merën me flokot, merën me ftyrën atje, se është halë i ftyrën. Ja, ja, kjo është video. Ja, po bënë pastrimin e thellë. Me skrapë dhe me fuqën me... E qëfar po bëje ti këtu tani? Tani, këtu po pastroja ftyrën në Rubinë, sepse ka diçka që është një element shumë rëndësishëm, higjiena në përgjithësi, po dhe e ftyrës. Sigurisht. Duke patur parasysh që jetojmë në një qytet shumë të ndotur, që kemi një jetë shumë dinamike, pra kryesisht në lloj-lloj ambientin, në lloj-lloj terrenesh, dhe qëllimi pse e bëra këtë video dhe e shpërndava në rrjetet sociale ishte pikërisht ky. Që pa çka që mund të bëjmë botox, mund të bëjmë fillera, mund të përdorim kremra, mirë po ti Rudina po qesh. Ose më duket si personazh filmi ato. Ku e interpreton? Edhe jo film shqiptar. Personazhi juaj jo film shqiptar. Duke shumë lezetshëm. Pra gjithë mesazhi ishte ky. Megjithatë të gjithë morën me flokët, siç u tha edhe këtu jo pa. Po gjithë ai flok. Kam, po i kam çiktar, se patur kam, kështu se si sot do. Ky ishte mesazhi që doja të përçoja, do të thënë sepse fatkeqësisht shohim shumë të rinj të cilët nuk tregojnë kujdes për higjienën e fytyrës dhe sot janë kohë në të cilat edhe me atë fuqën elektrike ose thjesht me një pastrues
Shiko, para 10-20 vitesh kur diskutonim ne për çështjen e të kujdesurit ndaj vetes, gjithmonë ishte problem që burrat nuk kujdeseshin. Në fakt edhe nuk ishte krijuar kjo kultura, ndoshta kishin komplekse në këtë drejtim, edhe vetëm gratë edhe her pas here apeloi që edhe burrat duhet tjetër të kujdesen. Si ka qenë para 90-s? Si ka qenë para 90-s ky kujdes ndaj vetes? Çfarë bënin burrat për të kujdesur ndaj vetes? Para 90-s nuk e di, Rodina, se kam qenë burr, kam qenë mamë. Po babai yt për shembull, çfarë bënte në shtëpi? Po kush ja vuri pishtarin ta shikonte, nuk e di po. Duhet patur parasysh, shikoj. Jo, ishte thjesht roja me atë pastën me fuçën e Bajmont Babi. Krem nuk ka pasur atëherë, as i bëj fjalë kurçi të luajmë me krem. Jo, shikoj. Ku shkoi tek berberi ka patur te berberi që të hidhë. Jo, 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 jo. Ishte një aromë ajo. Por që para 90-s nuk kemi patur, duhet kemi parasysh se me Belin pak më parë, po diskutonim që përpara viteve 90, megjithëse nuk ka patur produkte lahëshim thjesht me sapun, kishim shumë flokë për shumë. Dhe i tha Shobini, ne njerë një javë lashim, vetëm të shtunave, dhe ishte dita e gzimit të madhë. Me shumë dhe të shumë. Në fakt, si ka flokë të ashtu sugjerojë. A që e të pretendosh tani që një bura, po një grua, në atë kohë, të kishte këtë kujdesin që ne po bëjmë sot, nërko që lahe njerë një javë. Bili, është e vërtet që flokët nuk është mirë të lahe në gjithë ditë? Jo, nuk është mirë, atë po mëse doja dhe me Bledin. Dyra në vetë vetë i bënë mirë. Ne themi që dhe ishte një shprej edhe më pëlqeu shumë Rodina thoshte që atëherë nuk kishim produkte, por kishim flok. Tani kemi shumë produkte, por kemi flok. O, Rudi, dua të them një gjë tjetër për këtë brezin e ri tani. Unë kam dy nipat që janë 15 vjeç. Kur të them e kam problem Rutina, po problem se kur më vinë në shtëpi, më vinë me çanta kaq të mëdha, plus çantat e shkollës që do shkoj të nesme në shkollë, dhe kur të them çfarë nuk kanë aty brenda që unë nuk i di fare, fare, nuk i marr vesh fare, dhe mi hapin ato të gjitha aty dhe them unë, po po, herdhun këto të dy tani si ta bëj unë. Se ato i kanë të gjitha gjërat dhe një kujdesje e jashtëzakonshme që tani. Që tani, ato 15 vjeç janë. Po janë të higjienës. Edhe i kanë mundësirë ato, se një njerëz që s'ka mundësi për shumë nuk ka shumë, po i kanë mundësirë atë kur të them janë shumë të kujdesshëm me njerëzit. Për pjesën e flokëve dhe higjienës flokëve, dermatologët gjithmonë sugjerojnë në varësi të tipit të flokëve, po asnjëherë shumë shpesh nuk i bëndëm sepse e fan flokun dhe e denaturalizojnë. Edhe skalpin e flokëve. Edhe skalpi është problem, të kanë zvokë. Edhe fytyrën e thane. Kalojmë tek fotoja. Tjetër e radhës, të të shojmë pak. Mos u apitni ta. Pas ka bërë të bërë flokët. Tu duket si në një revistë huaj, si një marka një pak revistë huaj, revistë mode. Unë jam ajumi? Ku ke dalë këtu tani, na i tregon në gjitha. Se po shani të femrat franceze, duke shikoj si modele franceze. Po, Rutina, unë i kam kohë këto foto, të unë shkoj në shumë televizionet dhe hera parë që i kam sjetë të këty. E, po, ke bërë ka shumë njërë. Po, hera parë, po të temë. Historia jo ka nevoj për foto të tila për të treguar. Se unë nuk mere me rritë sociale fare. Vetëm me dokë, po ka pasur në rrashtë të bukura dhe kështë. Në atë po ishte mit të dilje të bëje foton kështë. Mere nga gjithë kohës me rritë sociale, unë asin zirë fotot, që kam shumë fotot të bukura, dhe nuk i nxjerr asnjëherë tash, këtë radhë do t'i nxjerr te Rutina. E ke bërë kastile këtë po. Kjo jashtë sa kam bërë në teatr. E kam shumë mirë që ke bërë kastile sa mirë që ke bërë kastile tjetër. Ktu jam 18 vjeç, kam shkuar në turne në Sarandë me ato të punës. Dhe jam u për para hotel turizmit dhe kam bërë këto foton dhe kishte njëri nga ne, një Zia Grapshi, një aktori vjetër shumë. Kishte aparati. Një aparat, se ne s'kishim dhe aparate. Dhe bënim, do me thonë foto, dhe e falenderoj ato bile, se s'do kishim fare kujtime. Dhe unë aty jam dhe më originali se aty s'ka ku bëhet, me flokët e gjata, që unë i kam marrë dhe me vete, nuk ishim as kapse. Me linja perfekte. Aty kam qenë 50 kile. Flokët e gjata dhe me ndoti Rutina që unë nuk e dija që ishte moda. Do me thënë se nuk ishim informacion. Dhe beson vetë nga natyra ime, do me thënë nga shijet e mia, unë kisha flokët e drejta dhe i mirësha këto dy baluket i ndaja në mes. Dhe i bëja këshu o dy kërsheta të holla dhe i kapsha me ato karfitat e famshme. Ose dy, do me thënë këshu rokoko që si themu një përdrinja këshu dhe i kapsha. Kësë më kishtë mësor as pushi, po vetë do me thonë ajo ma imponante, do me thonë dëshira ime që unë tisha do me thonë, dhe më thonin mua unë, jo se desha tisha e veçanë. Unë i bëja ato se duhet i bëja, këshu thonja. Pasa e është dhe një gjë Rutina. E di kush është e rëndësishme mua të më futësh në një dyqan, me këto produkte kosmetike. Tani, moj bëdhe atyret e tani. Kur të them, jam lyer në moshën 20 vjeqë,
në 40 vjeçë se nuk lyej as buzët, as. Je lyer për herë të parë, do të thuash? Po, jam lyer buzët, domethënë 40 vjeçë nuk i lyej. Dhe për herë të parë jam futur në erdhi mbesa ime nga jashtë solli thaç nga Gjermania për të bërë këto flokët e këto të gjitha, dhe aty për herë të parë jam futur tek mbesa ime që kam bërë diçka. Domethënë që më ka rregulluar ajo që më ka bërë asnjë, pastaj të shkojnë në këto produkte. Po të them, nuk e quaj, nuk marr vesh fare, absolutisht asnjë gjë. Dhe parfumet për shkakun nuk është tani si mbahet e mend fare, domethënë jo xheni, jo në aeroport shkon çuni, jo ashtu dhe mi blejnë ato, domethënë që mi. Megjithatë këto kremrat e gjërat i përdor tani për lëkurën. Jo, apo as krem nuk përdor. Do të harxoj lekët. E kam si, po janë dhe një çik natyrë që nuk shkon. Jo, vetë harxoj lekët. Nuk i kam për të harxuar lekët. Nuk e kam se domethënë i kam dhe mundësi që mund t'i harxoj edhe lekët. Po unë jam vetë natyrë ati që jam suar vetë, me thëmë e këtë thjeshtë sin time. Edhe flokët, kur në mëngjes, unë shkoj i kap nashtë i krem për lëkurën, nuk do të që nuk e thjeshtë. Do të tregoj kremin se e kam si, do të tregoj në momenti që ti do më. Ja, pastaj, do filloj me njërë, atër dhe do të vazhdoj me kremin tënë. Por, le të vazhdoj me foton e fundit, atër, të Klodit të shojmë cila është fotoja që ka sjellë. A, buzdetit, sa bukur, këtu në Perëndim. A, sa bukur. Fantastike, ku je këtu, Klodje? Në Durrës. Me këto Perëndime të Adriatikut që i ka fantastike. Unë Perëndimi, do më thënë, janë dy momente, do më thënë, që adhuroj, po themi të, është Lindja dhe Perëndimi, po Perëndimi djelit është... është vërtet shumë është diçka që unë adhuroj. Do më thënë, përse zgjodha këtë foto, se kisha pa fund, por zgjodha këtë foto për faktin, sepse them, momenti më i mirë ose investimi më i mirë i kohës, po themi të jetës tënde, është kur ti e dedikon vetes tënde, të rrish në heshtje me veten tënde, larg nga gjithçka. Dhe të bësh, po themi, një rrugtim brenda vetes. Sepse stresi nga ana tjetër gjithashtu ndikon në plakje, le të themi. Patjetër, sepse çdo gjë që ne bëjmë, pra e bëjmë duke vrapuar jashtë. Që do thot, pra tëra këto, kurimin, çdo gjë, pra është diçka jashtë. Dhe them, andalojmë në një moment thjesht të mbyllim syt në mënyrë të vetëdijshme, jo vetëm kur shkojmë gjumë. E thjesht futemi e brenda, jemi okay, ka ndonjë gjë, domethënë që shumë e drejtë, dhe për të korriguar diçka, edhe një herë se përmendëm fjalën plakje dhe plakja është proces i pashmangshëm për çdo. Dhe është i mirë se ardhur pa diskutim lum kush e mbrin edhe kush e jeton. Por ideja e bisedës është përqendrimi tek të plakurit sa më bukur, sa më shëndetshëm. Pra sa më shëndetshëm dhe sa më bukur. Tek pjesa e plakjes, gjysha ime rreth më pas ka vdekur 106 vjeçë. Dhe them të plak, ajo ka qenë që vërtetonte çfarë unë mendoj dhe sot. Të plakësh, pra, është një privilegj dhe ti nuk mund ta ndalosh dot. Ti ke frikë kur e mendon, nuk e frikë. Jo, është fuqia e universit. Ti mund të mbirëmbash, domethënë gjëra. Po them, ajo çka ti është në dorën tënde, është plakja e mendjes. Nëse ti në mendjen tënde thua u plaka, trupi jot domethënë do ndjekja atë. Dhe gjyshja ime deri në moshën 104 vjeçë, deri në 104, kur shkoja për shembull në fshat dhe i bëja këtë stërvitjen gjithmonë të mendjes, i thoja për shembull i përsërisja sa nipër e mbesa ke, ajo bë stër gjyshe. Po. Dhe më thoshte të tërë me radhë. Pastaj u afrua deri tek ne jemi 8 fëmijë, 4 motra, 4 vëllezër. Dhe thoja, sa ke 8, thoshte. Dhe thoja, mi përmëndi qik, fillonte nga më i madhi, deri tek i vogli. I 104 e këte, i thoshte, po të nga të ruar, dhe harronte vetëm njërin. Thoshte, dhe jo, ke thënë 7, mungon dhe një. Ajo, më mendoj, thoshe, po jore i kam thënë. Po mungon dhe një, mi thoja, po kushen, thoshe, po uni, po ti, kurë është të në thoshe. Pra, nuk të kishte harruar, pa jo së të logarisë nga që të kishte aty. Dhe them që, pra këtë them që, të stërvisi mendjen, do të thonë është që më të vërtet të bën të kesh dhe një trup, do të thonë të kesh një trup lidhur bash. Janë të lidhura bash. Është kodër të mirë. Do të kemi publicitet në këtë moment e ndërpresim bisedën dhe kthehemi më njëherë pas pak në pjesën e dytë me objektet që të ftuarit tan kanë sjellë të shohim se çfarë do të na rrëfejë nëpërmjet tyre. Kthehemi.